Kur ke planifiku me realizu këtë sfidë? Po, na tash jem ka presëm një përgjigje me lëtë që shtë më thonën e tash me 15 besoj që kanë më kthyr Gjenisi për këtë rekordin që ka me bojnë me 1530 kg. Në që se ma pranojnë këtë rekordin me bojnë me 1530 kg, atërë me besoj që shumë shpejt ka me orë për me pregadit, para pregadit terenë, edhe për këtë rekordin botror, edhe për këtë rekordin gjetër. Po pa ma dhonë datën e sakt libri Gjenisi, për shambull për kur ka me hi këtë spro, nuk po gëzoj halon me vendosë. Po besoj që mas Ramazonit gjithësysh. A je i përgatitun edhe për komentet ndryshme të cilat vinë në rrjetet sociale, se edhim që shumë rahat është me komentu prej krevetit? Po, që sërën e, tash në me komentin më dhe që në mësu. Edhe tash njerëz qatë në shkollë kanë arritë sot që matë më shishme jenë një përmire me kofshë se sa me njerëz. Ko shumë shumë njerëz, për shumë që do të me solidarizu me ta, e nuk solidarizohen, e solidarizohen me kofshë pëse i bjenë ngrësht. Po në besojtë që jenë ka presë, veç që dhe një sen me ndodhë të këto drejtat, kur të shohën të formoj një shoqat, në protestu të Zoti, mi dhonë leje, Zoti me shti i blisin në gjenet. Vesë dhe shatojmë këja prezë. Pse ka lërgu Zoti i blisin për ramitit vetë, dhe shatojmë shkësh për të qohën, se ta nuk kanë të nalë në buë. Dhëtë me dalu zulumin, edhe dhëtë me dalu një sport që ka bënë një përësot. Mos pas që ka me bëtë pak të mbëli, bënë një like ose hashtë.